Già stanca il film. E din iată ne vedem în marangul ăsta. Ei, de ce o cudet, am bășun cudet. Mă shumë ftoft, me që rap fjala. Në një shpel kam kohën në Slovakin, jam drejë një shkoll. A? Jam drejë shumë kohë. Gush, kam që në vishë. Jam drejë shkoll. Mjetë në një nga to. Ja, kush për të vitë. Ja, kush për të vitë. Ja, kush për të vitë. Duket. E, po në më djetë këshu, kujdes, të shpëtova, a i këto. O, i këtë djetë shumë.